إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده وحبيبه ورسوله صلى الله عليه وسلم إلى يوم الدين اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت وأبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك Vëllazër xhamatli besimtar shumë të nderuar, falënderimet dhe tërë lavdit i takojnë vetëm Allahut Azza wa Jall. Vetëm Allahun e adhurojmë dhe vetëm prej tij ndihmë falje kërkojmë. I lutemi Allahut me emrat e tij të bukur dhe me cilësitë e tij të larta dhe shumë të përsosura. Të na ndihmoj Allahu, të na i forcoj këmbët tona në rrugtimin tonë drejt xheneteve të tij. Të na i bëj të nëveritura dhe të gërditura veprat e këqija dhe gjunahet ja Rabbel Alemin. Allahu është i madhë dhe është më i madhë i Gjelle Gjelaluhu dhe i lutemi vetëm ati dhe i përgjohemi vetëm madhënisë ti dhe i përulemi vetëm krenarisë ti Dhul Gjelali wal Ikram i cili është i pari pa fillim dhe është i fundit pa mbarim i cili kur njerë nuk ka lindë dhe kur njerë nuk vdes, i gjalli pa vdekshëm është Allahu Gjelle Gjelaluhu. Pra ndaj në beshtet juni, vetëm ati. Gjemati të ndëruar, në njëje në këtyre qasteve dhe këtyre minutave që kemi paranesh, do t'ju tregoj një detaj nga historia pejgamberve që i ka ndodhë njerit prej mbretërve dhe pushtetarve më të mëlej që historia botënore nuk nje asiloj pushteti dhe asiloj mbretërie dhe asiloj autoriteti jo vetëm për mbi një loj njerëzor por për mbi të gjitha gjalesat për mbi gjdo gjë që ka falë Allahu Dhul Gjelal mbreti Sulejmani a.s. pejgamberi Sulejman a.s. Djali i Davudit a.s. babe birë të dy pejgamber të Allahut por atë njëjtë në ko pejgamber për edhe mbretër që mbretëria e Sulejmanit i ka përfshi edhe e gjinët edhe shëjtonet edhe njerëzit edhe gjithë shka është një detaj të dashurit të mi të cilin Allahut Dhul Gjelal pjesërisht në e spalos në surën Sebe është një surë thirët Sebe, ajo sureje, apo ajo kaptin, fletë për Sulejmanin a.s. Sulejmani a.s. para se me vdek, vëllëzër të dashur, për njëftën familin e ti, fmit e ti, pasarsit e ti, edhe rethin e ngusht, komandës e ti, thëtë une do të vdestët, por thëtë ka me shku një vjetë, dhe nisa keni me marrë vesh që mbreti juaj, apo pejgamberi juaj, Sulejmani, ka ndru jetë. Një vjetë do t'jam i vdekur, thëtë ju keni me mendu se jam gjallë. Mas një vjetë, i thëtë, kur t'i baj një vjetë, e ju t'i menu që jam gjallëne, keni me marrë veshë se Sulejmani ka ndru jetë. Sulejmani, a.s. i cili ka qenë mbret i mbretërve, dhe atlej autoriteti dhe atlej pushteti, mon histori njërzore, botënore, nuk regjistrohet, mu kanë i vetëmi mbret, krejt botën vetëme sunu. Sulejmani, a.s. Por pejgamberi Allahut, por i urt, por i sjelqëm, por modest, por i fort, madje ketë aftësi Allahu që adhuraj Sulejmanit, i adhuraj vëzët e dashur, edhe gjuhën e hajvanatit, gjuhën e mahlukatit,
gjuhën e të gjitha gjallësave, Sulejmani e kuptante. Edhe kur bubreci fliste e merte vesh dhe e kuptante se çka po thot. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, se një herë për herave, në kohën e sundimit Sulejmanit, kohën e sundimit Sulejmanit, pas ka marrë një thotësi e madhe, pas ka marrë një nxeht i papar, krejt krojet aty parët jenë shteru, krejt krojet kanë marrë, do të thotë thotësin, është humbë gjithë shka që ka të bëj me ujë, është shterë gjithë shka që ka të bëj me burime, shkojnë populli dhe i thojnë o mreti jonë, o pejgamberi jonë, për lutës zotin me në gëzu me shi. Dhe thëtë Sulejmani, thëtë mas namazit drekes, këjtë populli me dalë dhe mi lutë Allahut bak me mu. Edhe duke shku në një lugin, ku ka pas mundësi me i tubu gjithë atë miliona njerës për të lutë Allahun dhul gjelal, të dashurit e mi, filloj me roshi. Hiq po u lutë, filloj me roshi. Sulejmani, ku ju drejtu popullit vetë, filloj me qajtë. Dhe atë shumë qajti, sa që ju thotë poplit vetë, lekad ju ka sjell shi, thotë duaja e një bubresit që është e komë të mija. Thotë pse? Se dëllën thotë edhe bubresa të lutnin Allahun. O Allah, edhe ne jemi kryesa, si kurse kryesa të tua e njerëz, përshkak gjinove të tyre, mas në bazab, ja Rabbil Alemin, edhe roshi. Edhe u këthin, edhe të dashurit e mi, po thotë Sulejmani a.s. se kur të vdes une, ju kene me mënu që jam gjallë. E mas një vjeti, kur ti bushe të një vjetë, thotë ju kene me mëndu se une jam gjallë, a une në atë moment këm ju tregu se kam vdekë. Ju me fjallë, se gjenazja nuk fletë, por me veprën temë. Qysh, thotë baba i ti, i pas ka thonë Davudi Sulejmanit. Alehim e selam, babe birë pe i gamber. Thëtë o birë, thëtë në kom fillu këtë si sherifin me maru. Thëtë ti jaj cili ki mundësi me e përfundu dhe me e kry këtë projekt, këtë gjami më dhore, të cilin kanë më falë këtë pe i gamber dhe kam orë këtë mëllë embia, i cilë është vula pe i gamberis me edhe zotit në seqde. Bashë me këtë shpirtat e lë embia, këtë shpirtat e pe i gamberve, thëtë ti ki mundësi me plëcu. Atër Sulejmani a.s. i urdhënon ushtrin e ti prej e gjenve. Prej e gjenve dhe thëtë cilani me ndërtu. Edhe më bështetet në shkupin e ti Sulejmani a.s. që të e nëzën deka. Edhe atë ka qenë, ka pos orë Sulejmani. Se është nuk kanë ku gju asë ushtort, asë kështë nuk kanë ku gju me leviz, asë me prek, asë me thonë diqka. Edhe e kam lonë që ashtë të. Ka fillu shkopin cilin, apo kryqen cilin është mështetë Sulejmani, ka fillu krimbi me hangër, Lazar. E kure ka hangër, një vjetë ka hje krimbi për me hangër, edhe kure është hargju shkopi, është rëzu, një vjetë jenë plëcu, edhe kanë morë vesh se Sulejmani jetë kanë dru. Alehi selam, i cili përmendje e ti, është vërtet një siheri që madhë për besimtartë, se si kur mos ishte fjale Allahut, i cili në ka tregu, në i ka sëqaru, në i nuk do të kishë mundësi të i dim këto lajme të besuashme, këto nxarje shumë të vërteta, të cilat zemrën e se cilit besimtar, zemrën e se cilit mu'min, i cili ka lidhjen me Allahun të bërë ka u tala gëzot dhe knoqet dhe imani plëcot kër i ndëgjën këto nxarje kaq heroike dhe kaq interesante të cilat Allahu dhul gjelal në i ka tregu, e pe i gamberi a.s. në i ka sëqaru, e ulemoja e në kanë interpretu, e besimtar të kanë obligim me i besu, e të gjithë e kemi obligim me i kuptu, e sa të kemi mundësi me i praktiku. I madhi zëtë ka mundësi, pranda i lutemi dhe i përgjerohemi në përgjithësi. Allah i rujtë e falimderit vëmendje, zoti në udhëzoft e në drejtoft, e kërkoni falje se zoti është ai i cili ka mundësi dëshira tona me i plëcu. Erdhi një njeri, hallëxhi, të një dietar, dhe i tha, jam vërtet ngarku me sprova dhe jam i tepër ngarku me loj loj bela. Tha, më udhëzo dhe me këshilla se çka të bëj. Dietari i cili non stop sytë të ti i konë qitapin e zotit dhe non stop sejtë dhe Allahut
dhe duke kërku dije dhe dituri prej Allahu të baraka u ta'ala, i tha, thuj e staghfirullah. Tha nuk kam fëmi, tha thuj e staghfirullah. Nuk kam pasuni, tha thuj e staghfirullah. Nuk po shkojnë punë të mirë, tha thuj e staghfirullah. Nuk po kam knatësi dhe dashni, tha thuj e staghfirullah. Nuk po kam mundësi dhe aftësi, thuj tha e staghfirullah. I than gjemoti hoxhës, po pse veç e staghfirullah? Tha nuk e keni lexu surën Nuh, ku Allahu that se Nuhi i pas ka thonë poplit vet, ja kaumi, istaghfirullahe wa thumma tubu ilehi, o popli jam, kërkane falje të Allahu dhe pendoni tek ai. Yursil is-sama aleikum midrara wa yazidkum quwwatan ala quwwatikum wa la tatawallu. Edhe të njëjtën kohë thot Allahu, nëse ju kërkoni falje të Allahu dhe pendoni te Allahu, Allahu ja u çon shiun, nuk ja mungon bereqetin, ju çon fëmijë dhe ju jep kënaqësi dhe lezet për të cilin jeni duke anku. Allahu na mundsoft ya rabbel alamin, innahu waliyu zalika wal qadiru alayhi. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa usalli wa usallim ala khayri khalqillahi ajma'in, nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in ila yawmiddin. Pse me u dhënu të njohurit me vdekjen e Sulejmanit? Djetartë e kanë komentuar edhe këtë, nuk shpeton të djetartë asgjë. Pse një vjetë mu dhënu njoftimi për vdekjen e Sulejmanit a.s. Jënë dy mendime. Mendimi parë, thënë djetarët, për shkak se ka pas në mesin e njerëzve në atë kohë, se kam pretendu që e njofin ilmul gajbë. Ilmul gajbë i bjen dhja sekrete, se që ka mu bo nesër, se që ka mu bo pas nesër, se që ka do të ndohë, se cili është fati juaj, se që është do tjetë fatkecia juaj. E këtë nuk e din, kërkosh pas Allahut, e ka dosh mja u bo me dije, mja u bo me dije Sulejmani, se ju nuk patët mundësi me zbulu vdekjen ti me një vjetë, thët e ju të pretendoni se dini dijen e se ardhmes. Kështë mendimi partë. Mendimi dytë, thët se për kejtë e gjenve, 7 e gjenë kanë qenë të rebelumë prej Sulejmanit a.s. Edhe Sulejmani a.s. ka dosh të dosh të mi me përfundu projekten e babaj ti Davudit për të ndërdu këtë si sherifin me këta 7 vetë rebelum, me obo me dije se ju edhe përse dekti një vjetë nuk keni pas guxim edhe nuk e keni hetu se kur vdes Sulejmani, aq jam i fuqishëm kur jam unë besimtar dhe i vëmendshëm në citatet e Zotit dhe larg harameve. Pasha Allahun shumë të fuqishëm, edhe si popull, edhe si individ, edhe si komunitet, jemi shumë të fuqishëm kur jemi me Zotin, kur jemi në zbatim të urdhave të pejgamberit Zotit, kur jemi bashkë me njëri tjetrin, kur afrohemi, mbulojmë të marrë dhe të metat e njëri tjetrit, kur e fuqizojmë njëri tjetrin, kur i largojmë pengesat për rrugës e gjenetit, pasha Zotin, me nejën e Zotit, me ndimin e Zotit, me izën e Zotit, Allahu do të na lehtëson jetën e kësoj bote, por edhe kënaqësinë në natën e vorrit, edhe jetën në varreza, edhe ditën kur kena me dalë para ti, subhanahu wa ta'ala. Falemderit vëmendje, inna Allahu wa melaiketahu yusallun ala nëbi, ja ju alladhina amanu, sallu alihi, u sallimu teslima, Allahumma salli ala Muhammedin, wa ala ali Muhammed, kema sallajta ala Ibrahima, wa ala ali Ibrahima, innaka fil alamin hamidun majid, Allahumma barik ala Muhammedin, وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك في العالمين حميد مجيد. بيغامبير يون صلى الله عليه وسلم بيثوت جماعت ذات بيثوت صحاب ذات اعلموا أن أحدا لا يدخل الجنة بعمله. ثوت كبتان مير هابني فاشت مير برتسيل يعني مير سوني ثوت مهين جنات الزوتت مبونت يوذا كور ثوت i than, oj dërguar i Allahut, hajtë na që s'munu me hinë gjenet me punët e tona, po me rahmetin e Allahut, kuptuat, po ti oj dërguar i Allahut, ti i pejgamber i Allahut, ti ka falë Allahun me katët, as ti nuk munësh me hinë gjenet me punët e tua, tha, vallahi, tha, as une nuk muj me hinë gjenetin e Allahut me punët e mija, si kur mos të është ndima dhe mshira dhe rahmeti i Allahut. Djetarë dhe zëni kanë bo studim rëthti hadithit, qindra mija vjetë, që rrëthi hadithit. Ku është sekreti dhe urtësia, pse njeri nuk ka mundësi dhe aftësi me hinë gjenetin e Zotit me punët e ti? A e dini cilë o përfundimi? Përfundimi është se gjenetlit në gjenet kanë me pa ftyrën e Zotit. E Allahu Zulxhelal nuk e shpëlon ftyrën e ti pa
para njerëzve gjunaqar. Nuk pranon Allahu që sytë tonë gjunaqar me pa Allahu në gjellë gjelalu ju, i cili është i bukur dhe i mirë, i cili prej ti gjithë shka mirë edhe kajrë kanë me po njerëzia në përgjësi. Andaj, thujnë djetartë, që shka në pejgamberi a.s. Ela inë silat Allahi hil gëllje. A e dini se molli Allahut është i shtrejtë? I thanu i dërguar e Allahut na edhimi, po pse? Se inë silat Allahi hil gjenne, molli Allahut është gjenneti, e gjennetin e Allahut, kush pas ka mundësi me ble dhe me marë, përvese me rahmetin e Allahut. Allahu na mundësufti, ha, rabbel alemin, e na uvëzoft, e na vazhdë guxim e trimni, që të rukëtojmë drejt dyrëve të ti, mënyrën më të mirë të mundshme bashkë dhe vlazmisht, ashtu që është na kohije, si rëbë të dëgjueshëm dhe shumë të respektueshëm, dhe kur një herë të rebeluar, dhe kur një herë të lazruar, a i ka mundësi të na ndihmoj dhe të na mbështet, dhe të na përkranë ka uzën tonë. Faleminderit të gjithëve, e lusë Allahun te bareke u teala që të na udhëzoj, dhorfnit tonë ti pasuroj, njerëzit e vëbekt, Allahu dhul gjelal ti u letësoj, Allahu cmur ve tan dhimbjeve t'ja letësej, Allahu dhul gjelal smundjeve tyre, në ti kururzoj me ilaq, ja rabel alemin, halegjive Allahu halet t'ja u largoj, bërë që t'Allahu t'ja mundësej t'i lan, e kështu më rëndësi sa kemi fuqi dhe potencial, o Allah t'ju t'a adhurojmë, mundësona dhe mbrona, prej çdo fatkeqësie natyrore që ka mundësi me arë si dënim, si rezultat i punëve dhe veprave tona të këqija, që që tash një avë ju kujtojt, një avën e kalume që zbriti një dënim shumë i rëzikshëm, ata po dhe një meteor, i cili zbriti atje në Rusi, zëti dhul gjelal, të gjithë armisht dinit islami shkatroft, kjo është mja bo me dije njerëzve se keni kujdes, se kjo është të ka zëtit, edhe mësu që në pesh. Aman, mësu që në pesh, se pasha zëtin kush që endal dënimin e zëtit, kur mërë dhen, as kush s'ka ku mundësi për të ndal. Allahu na mbroft, e na letësoft, e na uvëzoft, Allah mbrona për çdo stuhije, Allah mbrona për çdo vërshimi, Allah mbrona për çdo zjarri, Allah mbrona për çdo gjë e cila ka mundësi të na shkatërroj, edhe të na demoloj, edhe të na mbys, se ti je i vetmi i cili në mundesh me na ndihmu dhe me na lecu dhe me rahmetin tan, Allah në udhën tonë me na udhëzu. Faleminderit vëmendje, wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Mos u shqetësohuni dhe mos u pikëlloheni kur të jeni të vërtetë në besimin tuaj. Allahu na mundsoft edhe të njëjtën kohë, ta ndihmojmë njëri tjetrin në këtë drejtim. Thirrej kamit vllai dashur dhe përgatitu me fal namazën e xhumas.